Po ne kemi pasë disa raste ku agjencioni antikorupcion ka dërgu faktikisht kallëzime penale. Një pjesë e këtyre kallëzimeve penale kanë përfundu me akt akuza dhe një pjesë më e vogël kanë përfundu edhe me akt gjykime, të cilat kanë qenë akt gjykime të gjykatave kompetente për thujase në shablon gjitha edhe ato dënimet që janë dhënë, kanë qenë dënimet të kushzuara, gjë që besoj që është një politikë ndoshta edhe e mirë e gjykatave tona që është një tërheqje e vrejtjeve dhe jo dënim efektiv, themi, për në të ardhmen që mos ndodhin gjërat të tilla. Por sa i përket kësaj temës juaj edhe pse afati i fundit për deklarim është sot, na mund flasim edhe një muj ditë. Do thotë ta shtyjmë afatin spaku dhe për një muj, me qenë se ka shumë parregullsi dhe ka shumë gjëra që ne edhe pse jemi të profesionit të njëjtë me ata me shumicën e atyre që janë në agjencionin antikorupcion, është pak sa vështirë mi kuptu. Derisa lejohet në baza ligjore që vullnetarisht dikush t'jap çmimin e pronës vetë, ne kemi pas raste të tilla ku dikush për shembull një pikturë që ka bërë vetë ka çmuar në 1 milion euro dhe gjithçka ka qenë Okej. Gjithçka ka qenë në kuadër të ligjit, sepse për atë nuk jep kurfar llogarie. Por nëse tenton me shit atë, atëherë mund të jetë një vlerë jashtëzakonisht e vogël. Dhe unë në atë dijen time juridike shpeshher jam shprehur dhe publikisht që një pjesë të pasurive të këtyre zyrtarëve të lartë shtetëror, posaçërisht ky shënjestra ime ka qenë tek zyrtarët më të lartë, do thotë udhëheqësit, ose e kisha ble me çmimet qesharake që i paraqesin, ose thjesht është tepër vështirë me ditë se kush arsye që i paraqesin në shuma enorme, do thotë milionëshe. Do thotë një matematikë, një logjikë që herë është prona tepër e nënvlerësuar, tepër thonë që kish mujt secili ta blej, dhe është tepër dhe herave tjera tepër e mbivlerësuar. Do thotë to janë kalkulime që unë besoj që ata i marrin prej këshilltarëve të tyre, ekonomik apo financierëve, apo kujdo qoftë, por janë krejtësisht e gabueshme sepse zonja e tha pak më herët, si është e mundshëm që të luhet me numra, do thotë një zero e cila e ndryshon krejtësisht kuptimin e vlerës së pronës. Kështu që kjo është një prej problemeve ndoshta që nuk duket edhe aq i madh po është, dhe pastaj është mënyra e fitimit të pasurive. Unë kam pa për ata për të cilët ka qenë interesi i madh të zyrtarëve, të thotë të sigurisht me emra nuk do të flasim, ku një mori të pasurive të patundshme i ka paraqitur në vlera ndoshta edhe reale, por prejardhja e pasurisë gjithmonë ka qenë spaku në 5-6 raste që është e falur. Dhe momentin kur është një pasuri është e falur, mund të jetë edhe ashtu, por nëse tregohet kush kujt ja ka fal. Për shembull ka qenë një rast për cilin nuk është normale, ndoshta apo nuk është e këshillueshme me fol me emër dhe me mbiemër, me qenë se nuk e kem këtu, kur një pjesë e madhe pasurisë shkruhet, do thotë që është e falur, por nuk dihet prej kujt. Dhe kjo ka qenë edhe pak më e rëndë, sepse ka qenë një prej zyrtarëve të lartë gjyqësor. Ka qenë temë jashtëzakonisht e pakuptueshme, se nëse veprohet në mënyrë të tillë, i bie sikur unë ta paraqes pasurinë e patundshme, ti plotësoj formular dhe them që është e falur, po jo për shembull nga ti. Sepse nëse është e falur nga ti, atëherë duhet me pas mos ki pas ndonjë problem ligjor që eventualisht ta kam zgjedh unë në kuadër të kompetencave të mia. Kështu që mendoj që agjencioni antikorupcion për këto 10 vite ka luajtur një rol simbolik dhe derisa ligji nuk ndryshohet, derisa agjencioni është në nombrellën e qeverisë apo kushdo që e ka formuar, por është i afërt me pushtetin, është paksa është paksa vështirë që ne të besojmë që është i pavarur. Ndërsa punë që kryen aty, në shumicën e rasteve janë çështje të formaliteteve dhe nuk e merr askush seriozisht. A e paraqet një pasuri me 50.000 euro, me 5 milion, me 50 milion, apo sido që tjetë. Sepse nëse i lejohet ende ta vlerësojnë vetë, atëre vjen edhe ajo që u tham më herët që këtë vit e vlerëson kështu, vitin e ardhshëm ndryshe. Do thotë kanë qenë situata që i kemi përjetuar. Edhe këtu nështë me shtu edhe këtë çështjen e kredive, se zakonisht të gjithë zyrtarët është pak paradoksale ti kenë 20-30.000 euro para të kursyera, në anën tjetër ta paraqesin një kredi e cila fatkeqësisht nuk updatetohet në çdo vit. Do të thotë ashtu si është paraqit ta zën para 5 vite, vazhdon të jetë shumë e njëjtë figuron në formularët e agjencisë, gjë që s'do duhet, se për këto vite ajo kredi ishtë të zvoglohej, nëse ju të përfëndohet. Më ndërlidh shumë shkurt, ka pas situata qesharake, prapë thëmë të udhëheqësve më të lartë, ku për shembull rreth 200.000 euro njëri i paraqet permanent që i ka në bankë, të afatizuara dhe shumë të përafërt,
po besoj që pedim për kam po flasa, po nuk pja përmenë me emrin, për shkak se nuk është kësajde, edhe shumën e tillë parave, rreth 200.000 euro, zonat publike janë, zyrtar publik janë ka dhe të marrura me kredi. Edhe ku është logjika, për shembull, po merr prej bankës, derisa bankat nuk falin lek, do thotë ata malli kanë para. Edhe kur ti merr me përqind me kamata tepër të mëdha që kanë qenë deri me tani dhe knej ki ta fatizuara, knej merr kredi do thotë një palogjikshmëri totale, por duket që ka qenë tentimi i fshehjes së pronave. Do thotë shumë e thjeshtë, që me një matematikë të lehtë mund vërtetohet që nuk kanë qenë të vërteta marrja e kredis. Po këto do thotë që mbeten cash në të njëjtën bankë, s'ka kurfar logjike ekonomike. Nëse po flasim për disa politikanë shumë të pasur, edhe për një percepcion që politikanët janë të pasur shumë, edhe statistikisht jemi ndër popujt më të varfër në Evropë, çka thot kjo për Kosovën?